Pse ti në Prime thua që jo po unë jam mirë me Gretën dhe dëgjoj këto nga Greta, po normal se unë do flas, do them mendimin tim për këto lojra që bëni ju, a kupton, se për ti herë. Dhe ne jemi njerëz. Unë vërtet nuk të kam zgjedh në zinxhir, po unë e di se ça ndodhte me zinxhirin. Prandaj nuk zgjodha. Hë. E di shumë mirë. Po jo të vi tani të thotë, thuj mendimin tat, fol mirë, jo po ironi e thash unë, oh, qetëso pak, po jap mendimin tim. Ça të keqe ka, sepse ashtu ishte dhe vazhdoj e them, plus bin kontradikt i herë. Jo po Greta këtej nuk më nominoi, ama më shpëton gjithmonë si lidere, më jep gjithmonë votën mua, po atëherë ça ke? Po atëherë ça po don? Ja tha dhe Arbri. Po Greta ta ka shpjegu, tha, sepse kur ti je në lojë me Mirin, Greta nuk do ju japi vota ju, që shpëtoni ju. E të vazhdoni ju barzaletën e këto... Kjo e barzaletu, po. Na lodhën, realisht. Edhe ajo që, okej loja, po priti herë. Kur unë nuk kam fol mo, realisht, sepse hyri Joni, edhe thash, kur i flet vetë vllai vet, unë nuk kam mo lidhje. Po, një që morë për jashtë. Nuk kam mo lidhje unë. Kaq, e mbylla unë, nuk flas mo. Kur është dikush tjetër që e ka për motër, unë vërtet mund ta kem shoqe, shpirt, si motër, motrën e dashurit, ama prit, se nesër pas nesër, siç më ka thënë, që rri ti maj venin tat se e di vetë unë. Okej, tani unë s'du të dal si ajo që du t'ja prish lojën, se unë nuk kam ardhë për t'i prish lojën Selinës. Kam ardhë për ta nda dhe për t'ja hap pak sytë edhe për të bo lojën time dhe t'jemi njëra tjetra në krah. Ama